identifikum. Emri juaj, zoti Jashari, është përmendur disa herë një kandidat i mundshëm për president të Kosovës. A besoni se do të rikthehet kjo temë tash pasi që presidenti tha që ka vënë dorëheqje? Mendoj që sot nuk është tema që të flasim për këtë pikë do të që për punën e presidentit se çfarë do të bëhet nesër. Po një gjë do ta them, do ta përsëris. Ne si familje ke marrë përgjegjësi në shumë situata më të vështira. Do të një për shembull, jam vetë që ka marrë atë përgjegjësi në 2017. Besoj që në qovë se kërkohet dhe dash zotje zvjen puna në situatë, po në qovë se kërkohet dhe kanë koordinim i gjithë spektri politik, unë besoj që pa dash me përfshi Migjen, sepse i ka dalë në pension, është morati që është me madhe për neve, jam onë, pastaj vjen lulzimi, pastaj vjen bashkimi, jam katër moshkuj të cilët mund përgjigjëm pavarësisht se çfarë situatash dhe në çfarë pozitash nevojës vetit tonë. E kemi obligim dhe amanet me të partë, do të pavarësisht sfidave që do dalin gjatë rrugës. Po gjithmonë duke u nis me sinqeritetin më të madh pa dashur me bë me prapavia të ndryshme politike.